Presidenti i Republikës së Shqipërisë, Bujarni Shami, u shprehu gjatë një konference për shtypse ndryshimet kushtetuese të cilat janë miratuar nga kuvendi me snatën e 21 korrikut, hyjnë në fuqi në datën 11 gusht 2016. Presidenti i Republikës Bujarni Shani u shpreh gjatë një konference për shtypse ndryshimet kushtetuese të miratuara nga kuvendi me snatën e 21 korrikut, hyrë në fuqi në datën 11 gusht 2016. Kreu i shtetit theksoi se me hyrjen në fuqi të kushtetutës së re, presidenti duhet të zgjedhë me shortë antarët e Këshillit të Emërimeve në Drejtësi, Këshillin e Lartë të Drejtësisë, si dhe gjyqtarët e gjykatave e prokurorët e prokurorive. Nishani tha se ka një ngërç sa i takon ligjit për Këshillin e Emërimeve në Drejtësi. Ai tha se kushtetuta i kërkon presidentit që brenda 5 ditëve pas në fuqi të ndryshimeve kushtetuese, të hedhë shortin për antarët e KED, ndërsa ligji që përcakton kriteret për emërimin e antarëve të KED nuk është miratuar ende. Institucioni Presidenti i Republikës ndodhet në një situatë ku nga një anë kushtetuta i kërkon që brenda 5 ditëve nga hyrja në fuqi të hedhë shortin për zgjedhjen e 9 antarëve të Këshillit të Emërimeve në Drejtësi, dhe po kushtetuta në pikën 5 të saj i kërkon që kriteret për shkallën e kualifikimit të atyre që kandidojnë për antarë të Këshillit dhe më në drejtësi, përsaktohen me ligj një kohë që nuk kemi një ligj. Ai tha se mbetet i angazhuar që të realizojë zgjidhjen më të mirë të asaj që kërkon kushtetuta. Nishani theksoi se ka ftuar grupet parlamentare në një takim konsultativ ditën e martë në orën 11. Kushtetuta ka parapar përsëri një zgjidhje procedurale që ja kalon këtë të drejtë kryetarit të kuvendit. Pra, nëse presidenti i Republikës nuk e hedh shortin brenda 5 ditëve nga hyrja në fuqi e kushtetutës, si thotë brenda 16 gushtit, atëherë kjo e drejtë i kalon automatikisht kryetarit të kuvendit, i cili ka 10 ditë më pas në dispozicion. Nishani tha se reforma në drejtësi duhet të implementohet sa më shpejt. Sipas tij, qytetarët shqiptar presin sekuestrimin e pasurive të politikanëve dhe gjyqtarëve të korruptuar sa më parë. Lufta kundër krimit të organizuar, korrupsionit është objektivi kryesor i kësaj reforme dhe reformave të tjera të ndërmarra, ka thënë Nishani. Unë kam thyer ligjet pas edhe në kuvend apo i kam çuar disa herë edhe në gjykatën kushtetuese, duke i atakuar ato ligjërisht. Për këtë fakt që janë ndryshuar kompetencat kushtetuese, jo duke ndryshuar kushtetutën, që mund ta bënd edhe është drejt plotësisht e parlament, por në rrugë antiligjore dhe antikushtetuese, siç është ajo e miratimit të një ligji, qoftë ai dhe me shumicë të cilësuar. Unë besoj që do të ishte një risk shumë i madh politik nëse për forca politike nëse ata do të fusin brenda rradhave të tyre si pjesë të politikës. Për më tepër që të mos harrojmë që para procesit të amendimeve kushtetuese, ne kemi diskutuar shumë ligji për dekriminalizimin